A mendoni se politika zyrtare greke në këtë rast është ajo që lëviz fijet e politikës zyrtare në Tiranë? Është Beogradi, është Greqia, është Mossadi në Izrael dhe shumë më thellë, të cilat po lozin dhe hedhin vallen mes Tiranës për realizimin e qëllimeve të tyre dhe vazhdimin e shkatërrimit të mëtejshëm të shtetit shqiptar, i cili ka vënë pikëpyetje të madhe mbrojtjen e tërësisë territoriale të Shqipërisë, sepse po të shikoni me vëmendje, në Kongresin Amerikan shpërtheu problemi i Sazanit dhe u bllokua vazhdimësia e mëtejshme dhe tani e kanë bllokuar sepse nuk është Kushneri investitori, po janë dy të Arabisë Saudite me 1.4 miliard euro. Kushneri është për të mbuluar pisllëkun që po bëhet me Sazanin. Që do të thotë, cili është pisllëku në këtë rast? Unë e kam trajtuar mbi baza reale, kombëtare, atdhetare, shkencore, ligjore, vende ndërkombëtare, që këto janë veprime të kundraligjshme, pasoja për sigurinë e mbrojtjen kombëtare të Shqipërisë. Ahmet Zogu nuk ka bërë asgjë më tepër se kaq, që kemi trajtuar në historinë neve. Shqipëria po kalon në gjendje shumë më të vështirë, shumë më të rrezikshme për vendin. Zoti Limaj, po. Bazat ushtarake. Po. Të gjitha bazat ushtarake detare nga Shëngjini në Lemon të Sarandës janë të gjitha në SPAK dhe në çështje hetimore. Sepse në kundërshtim me ligjet dhe duke shfrytëzuar firmat e atyre që emëron ky, po jep të gjitha bazat ushtarake detare mafias dhe oligarkëve të huaj. Zoti Limaj, si është e mundur që Greqia nuk e heq ligjin e luftës, një ligj i cili daton që prej vitit 1940 dhe cili është plani B që mund të ruajë në këtë rast Greqia në rast të një konflikti të mundshëm me Shqipërinë? Po mbajtja në fuqi e ligjit të luftës Greqinë e justifikon në çdo moment që të bëjë dhe agresion ushtarak kundër Shqipërisë. Pra, në çdo moment, duke patur fuqi ligjin e luftës, ajo e, e justifikon çdo lloj agresioni që mund të ushtarakisht duke shi prandaj, prandaj, po të shikosh me vëmendje, e gjithë ashtuquajtura Vorio Epiri i Jugut, shikojeni dhe hartën, edhe me 200.000 shqiptarë që ka bërë shtetas grek dhe i quan minoritar tani, ka mundësi që edhe në organizimin e pushtetndor të shikoni hartën shumë mirë këtë do përfshi ai pushtet dhe ndor në atë krahinë. Zoti Limaj, të ndalemi pak te një deklaratë e kryeministrit Edi Rama uh, për Politikon uh, disa ditë më parë ku deklaroi se nuk është Shqipëria ajo që mund të përcaktojë zgjidhjen mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit sa i përket këtij konflikti në skenën globale, por Shqipëria mund të ofrojë bazat e saj nga ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të nisin sulmet e ndryshme dhe të mundshme kundrejt Iranit. Uh, ju si e lexoni këtë deklaratë, me sa lehtësi mund të bëhet një deklaratë e tillë dhe a ka mundësi Shqipëria që të jetë e mbrojtur në këtë rast? Tani, po të hapni dhe të kërkoni emrin tim në Google do shikoni në faqen e parë të gazetës Dita, në faqen e parë me gërma të mëdha. A përbën kërcënim ushtarak Irani për Shqipërinë? Kur Edi Rama ndërmori iniciativën jashtëzakonisht gabuar ndërtimit të qytezës së Muxhahedinëve. Mbasi dërgova dy mesazhe konfidenciale dhe ai nuk reagoi, unë detyrova botova në shtyp duke analizuar çfarë kërcënimesh do i vijnë Shqipërisë nga dislokimi i përhershëm dhe ndërtimi i qytezës të Muxhahedinëve, të cilët shteti iranian e quan organizatë terroriste, nga Irani u vendos në Irak edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Europa e quajtur organizatë hoqi emërtimin, bëri marrëveshje me Berishën për kalim tranzit Shqipërinë, Berisha priti 180, ky priti 3020, 3002, futi konflikt diplomatik dhe midis shteteve. Dhe u prishë marrëdhënie diplomatike me një shtet që prishë marrëdhënie diplomatike, do të thonë je në gjendje lufte. Fatkeqësia e madhe është që kur shteti nuk e merr drejtim leadership politik, ekonomik, diplomatik dhe ushtarak të çon në këtë gjendje. Shikoni çfarë niveli kemi në këtë gjendje. Si do mbrohet kur sot Shqipëria nuk ka asnjë avion luftarak dhe asnjë helikopter luftarak mbrojtës, kur nuk ka asnjë raketë kundërajrore. Unë kam qenë në vazhdimësi edhe me personale, sepse s'kam penduar kurrë interesave personale, edhe për hapjen e njësisë taktike në Kuçovë. Njësia taktike ajrore në Kuçovë nuk ka avion luftarak mbrojtës. Është një qendër ku janë dy avionë cisternë që zojnë avionët amerikanë në ajër. Dhe kur ajo u ndërtua, në televizion shtetëror në Rusi u zhvillua debat dhe një gjë. Sot është njësi taktike furnizimi, por Amerika mund të bjerë kokë bërthamore. Prandaj është në shënjestrën tonë. Ato që ishte në luftën e ftohtë nga 1100 pra kishte Amerika, një në Pashaliman dhe një në Kuçovë, një koha që ta zëvendësojë tani Bashkimi Sovjetik kundër neve Kuçovën. Këto janë aventuriere të njeriu të papërgjegjshëm që po e fut Shqipërinë kjo sokak. A kupton çfarë force e madhe ushtarake dhe çfarë pasojë po kemi nga luftë kibernetike nga Irani të tani sot ku janë zyrtarë. Këto janë veprime antikombëtare, antishqiptare që po Shqipëria po shpërbëhet. Ikën 2.1 milion shqiptarë braktis atdheun. Të tjerë flasin me vetë dhe ai jeton dhe në ajër. Nuk di çfarë bën Shqipëri. Dha dorëheqjen Merkeli, ai kryeministri i artë, dha Clintoni, dha ai tjetri në Angli, ndërsa ky do do të jetë kryeministër i përjetshëm e ka futur Shqipërinë në krizë të jashtëzakonshme, shumë të rëndë. Pse s'largohet? Ka 13 vjet ku Shqipëria po bën luftë për mbijetesë. Të dhëna zyrtare që jep OKB-ja, që jep Bershi, që jep ISAT-i, Shikoni çfarë pozicioni Shqipëria, më e varfra në rajon, më e varfra në Europë dhe për ditë po zhytet keq e më keq dhe ky fluturon në avion, nuk ka këmbë Shqipëri. Zoti Limaj, presidenti amerikan Donald Trump ka deklaruar se po kur një kryeministër lufton vetëm për interesat e tij të pushtetit personal dhe nuk lufton Shqipërinë çfarë pret. Zoti Limaj, presidenti amerikan Donald Trump ka lënë të hapur mundësinë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të shkëputen nga NATO. Në këtë rast, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dalin nga NATO dhe mund të krijohet një lloj përçarje edhe mes radhëve të tjera të vendeve të NATO-s, kush e mbron Shqipërinë në rast të një shpërbërje të NATO-s, po themi në mënyrë mënyrë hipotetike? Mos ma merr për keq, po ata që më njohin dhe janë të mua më vlerësojnë si kuadri më i profesionalizuar në botimet që detyret kam kryer. Unë kam çuar librin në botim, librin 9 tani që do ta shpjegoj nga botimi, rrugëtimi i Shqipërisë për anëtarësimin formal në NATO dhe pasiguria sot e mbrojtjes kombëtare, trajtuar do të juve. NATO kishte në problemet e NATO-s kanë kohë që diskutohen për prezencën amerikane në Shqipëri, që kur ishte Trumpi një. Dhe detyrimisht ardhja e Trumpit 2 do të përmbyste komplet marrëdhëniet globale dhe unë e kam thënur dhe televizor do braktisi Europën, do afrohet me Trumpin dhe do hapi probleme në Azi. Pra, probleme ne kemi sqaruar dhe botuar dhe botuar me kohë, po Edi Rama nuk dëgjon shkencëtarët. Ata që kanë dhe vlera intelektuale dhe shkencore, po merret me njerëzit të cilët po na shkatërrojnë Shqipërinë. Ne ja kemi thënë more i dashur, por ai ai pikërisht nga kjo nuk i mbledh ata që janë shkencëtarë të pavarur të ulen tavolinë me ta. Të diskutojë këto probleme të mëdha të sigurisë për të kuptuar Shqipëria është në udhëkryq. Largimi i Amerikës shkallë shkallë Shoh çfarë tha sot ai Erdogani, do dal unë në krye thot të Europës tani në pozicionin e Amerikës. Pra një njeri që nuk di çfarë do hajë nesër, e çfarë do bëjë fare çfarë pret ti. Pra ne nuk kemi politikë strategjike, ne nuk kemi diplomaci strategjike, ne kemi çfarë del sot dhe o burra që do fitoj unë. Ky është problem madhor. Shqipëria është udhëkryq politik, në udhëkryq diplomatik, në udhëkryq të mbrojtjes së sigurisë kombëtare. I trajtoj troç në librin që po del nga botimi. Shqip, mu flas shqip për shqiptarët, për Shqipërinë. Nuk më duhet Berisha Rama, më duhet Atdheu i dashur, Atdheu i dashur. Zoti Limaj dhe pyetja e fundit, ndërkohë Serbia është duke armatosur me raketa nga Kina dhe Rusia. Nga ana tjetër, çfarë po jo vetëm rajonale, se i ndjek me shumë vëmendje të evidentuara po, gjithë armatimet ka marrur. Po çfarë po bëjnë shqiptarët në këtë rast? Çfarë po bëjnë shqiptarët e Kosovës dhe Shqipërisë në këtë rast? Shqiptarët me me llogje dhe në majë të avionit Edi Rama. Dhe miku i tij është i Vuçiqit ai, e ka braktisur për Kosovën. Pra, deri në vitet 88 ishte Shqipëria superfuqia ushtarake rajonale. Dhe tani u katandis pa asnjë avion. Ndërsa tani është kthyer Serbia superfuqia më e fuqishme ushtarake rajonale dhe po bën një investim të jashtëzakonshëm shumë bashkohor për të vepruar dhe ushtarakisht po qe nevoja. Kë do godas Serbia, të parë Kosovën, vëllain tonë që ka braktis ky. Në vend që Shqipëria të bëjë planin strategjik të mbrojtjes së përbashkët të kombit shqiptar, zihen e grihen njëri me tjetrin. A kupton çfarë probleme madhore ka? Pra, si konkluzion. Po. Si konkluzion. Me dhimbje pranojmë një realitet shumë të hidhur. Sepse ata që kanë ardhur në pushtet, dihet siç kanë ardhur apo do të vinë, kanë krijuar, krijuan e konsoliduar një sistem antidemokratik, antiligjor për funksionimin e shtetit të Shqipërisë dhe po i sjellë pasoja të mëdha politike, ekonomike, diplomatike dhe ushtarake. Shqipëria nuk është vend i varfër, është vend shumë i pasur, por shumë i vjedhur. Të gjitha pasuritë tokësore të naftës dhe të mineraleve të shqiptarët s'marrin asnjë cent ku vjen këto para. Ç'po bëhet me portet detare dhe ushtarake me këtë krizë të madhe që po vjen tani me portin e Durrësit, me Porto Romanon, andej Pashalimani, një çorbë dynjaja. Pa që janë këto aventura që kanë që kanë trondit kaq shumë stabilitetin politik, ekonomik dhe sigurisë Shqipërinë. Largohen sa më parë të shpëtojë atdheu. Kemi një atdhe. Në radhë të parë është atdheu, ai që ka gjak shqiptari. Nuk janë interesat personale dhe partiake dhe pushteti personal, zotëri. Largohu si janë largua burra të mëdhenj, siç ka bërë Amerika. Prandaj ka vendosur afatin 2 herë 4. E shtetet tjera këta duan të jetë përjetshëm. Përjetësia të sjell pasoja dramatike për shtetin, po edhe për drejt tyre do i kenë. Pra këta janë njerëz të palexueshëm, nuk janë shkencëtarë, janë mediokër që mendojnë interesat e tyre jo të atdheut. Kjo na dhemb shpirtin. Ç'punë kam unë tani të angazhohem kaq shumë, të botoj, të reagoj në këtë parë. Pse? I përjetshëm atdhetar që mbi atdheun s'ka asgjë, u kur sot ne kemi 5 majin, dhanë jetën bijtë e Shqipërisë për mbrojtjen e atdheut. Po ne ç'do të bëjmë? Të heshtim dhe talltar me Shqipërinë? Zoti Limaj, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Ju faleminderit, po edhe për mua nuk janë të lehta këto deklarata që bëjte, me dhimbje. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.